Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, vazhdojnë hetimet për vetëflijimin e Xhaneta Josifit dhe vajzave të saj. Top Channel sjell pamjet nga dhoma e Tmerit, ku kaluan agonin, së pari Anisa e më pas e ëma Xhaneta dhe motra që mbjetoi. Në qytetin e lindjes, në Përmet, banorët janë ende tronditur, ndërsa kisha ku shkonin vajzat është e mbyllur. Disa vdekje të dyshimta të pacientëve me COVID-19 ndodhen gjatë natës në Kosovë. Një defekt në sistemin e oksigjenimit të qendrës klinike universitare dyshohet se çoi në përkeqësimin e shëndetit pacientëve të infektuar me koronavirus. Kosova riktheu izolimin në disa qytete. 2 persona humbën jetën si pasojë e COVID-19 në vendin tonë. 74 raste të reja infektimi dhe 11 pacient në gjendje të rëndë. Shtrimet në spital vazhdojnë, ndërkohë të gjithë kemi ulur vigjilencën, blejmë më pak alkool dhe maska se gjatë periudhës së izolimit. Eksperti i çështjeve të Ballkanit, Florian Biber, flet për Top Channel mbi arsyet që mendon se ekzistojnë pas publikimit papritur të akuzave për Hashim Taçin dhe Kadri Veseli në prag të vizitës tij në Shtetet e Bashkuara. Ndoshta gjykata speciale u trem nga garancia për mbrojtje që takimi në Washington mund t'i siguronte presidentit Hotai. Hetimet për vetëflijimin e Xhaneta Josifit dhe vajzave të saj është përqendruar në zbardhjen e praktikave fetare që ato praktikonin. Top Channel sjell ekskluzivisht pamjet nga dhoma e Ferrit, ku kaluan agonin, së pari Anisa e më pas e ëma Xhaneta. Le të ndjekim detajet nga gazetari Andi Bora dhe kameramani Ermal Gjidede. Dera e familjes Josifi qëndron e mbyllur, por brenda saj ende kanë mbetur gjurmët e tragjedisë që u konsumua brenda këtyre mureve. Fshinjët e pallateve përballë arrin të dallojnë me sy të lirë pas dritares pa perde, dhomën dhe shtratin ku nëna dhe motra mbajtën në mënyrë makabre të pavarrosur vajzën tjetër, Anisën. Ky është shtrati në dhomën e Ferrit, ku Anisa Josifi u dërgje pa jetë për muaj me radhë. E ëma e saj Xhaneta dhe e motra Blerta kishin vendosur edhe këtë ventilator për të larguar insektet dhe kundërmimin e rënd nga trupi i pajetë i Anisës. Në këtë shtrat vajza që u gjet gjysmë dekompozuar, lyej nga e ëma dhe e motra me vaj e uthull në pritje të ringjalljes së pretenduar. Policia e shtetit dhe prokuroria po hetojnë personat që direkt apo indirekte shtyn Xhanetën të izolohet në këtë dhomë me një të vdekur deri në vetëflijim. Hetimet po përpiqen të zbardhin shtysën që pati kjo nën të shkonte drejt vdekjes me akte për te çdo imagjinate. Deri tani ajo çfarë dihet vjen nga dëshmitë e Blerta Josifit, e vetmja mbijetuar, por në gjendje të rënduar psikologjike. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se po hetohet se cili ka qenë sekti apo organizata fetare ku bënin pjesë 3 pjesëtarët e familjes Josifi. Hetuesit gjithashtu analizojnë bloqe dhe libra të cilat policia i gjeti në banesën e tyre mbrëmjen e së njëjtës. Shënimet kanë për mbajtje fetare ku flitet për vetëflijimin dhe rikthimin në jetë, por mister mbetet ende përcaktimi se cilës fe apo besimi referohen. Dëshmitë që mund të hedhin dritë mbi misteret e ngjarjes makabre që u zbulua të njëjtën në mbrëmje në zonën e kombinatit në Tiranë janë dhe ato të afërmve. Një ditë më parë në Top Channel, kunati i Xhaneta Josifit foli për një kishë në Përmet që i kishte rekrutuar prej vitesh antarë të familjes, ndaj pritet që hetimet të zgjerohen edhe më tej. Ndërkaq Blerta, e cila i mbijetoi mosushqyrjes, po trajtohet në spitalin psikiatrik për shkak të deklaratave të çuditshme që u ka dhënë mjekëve, por ajo është personi kyç që do të hedhë më shumë dritë në atë çka ato besonin. Shkojmë tani në Përmet, ku kolegja Kristina Fidhi ishte në kishën ungjillore, aty ku frekuentohej që në fëmijëri prej vajzave të familjes Josifi, por tashmë e mbyllur prej 2 vitesh. Në vijim ju sjellim edhe dëshmitë nga të njohurit e familjes, e cila ishte zhvendosur në Tiranë pas vetvrasjes së kryefamiljarit në qytetin e tyre të lindjes, janë të tronditur dhe kërkojnë drejtësi. Godina që gjendet pas meje është kisha ungjillore e drejtuar nga predikues norvegjez që prej 20 vitesh në Përmet. Anisa dhe Blerta, të 2 vajzat e familjes Josifi që shkuan drejt vetëflijimit në Tiranë, ishin praktikante të këtij sekti që në fëmijërinë e tyre. Megjithatë, banorët të Përmetit nuk e lidhin aktin e vetëflijimit me predikimin pranë këtij institucioni. I ke njohur? Po. Mi kishim në lagje, moj. I kishit në lagje? Po. Në kohën që I ke njohur, çfarë bënin? Me çfarë merreshin? Ai ka qenë mësues. Më duket se vajzat kanë qenë tek aleluja. Qyteti e përcolli shumë keq. I erdhi shumë keq të tërve, nuk e prisnin se ata ishin njerëz të nderuar. Si i shoqi edhe vetë edhe vajzat. Vajzat ishin vajzat të shkëlqyera në shkollë.
Se unë e kam patur vajzën e saj me vajzën time. Merreshin me ndonjë fe? Dhe aleluja. E mbaj mend unë kur ishin të vogla, merreshin te aleluja. Pastaj s'dim gjë pivdi që shoqi u hodh nga balkoni, e pastaj këto ikën Tiranë. Si e ke njohur? Më trego pak si e ke njohur? Unë Zhanetën kam qenë afër me Zhanetën, ne kem qenë shoqe. Është nga i fshati për vetit, po e kish pak sakat buri. Edhe iku nga puna, rinte pa punë. Edhe rinte këtu me netë. Ta ke çuar në një ngjarje? Feja. Asgjë tjetër. Unë kam pasur të dyja nxënëse dhe Blertën dhe Anisën. Me thënë të drejtën jemi shokuar. Mund të them për të dyja nxënëset me një format të shkëlqyer. Vajza të rregullta, të edukuara, shumë të mira në mësime. Çfarë lidhje kishin me besimin fetar në kohën që ju i kishit nxënëse? Sa kanë qenë nëpërmet, kanë qenë shumë të rregullta, e di që vinin te kisha angjëllore dhe ishin vajza të mrekullueshme. Drejtësia duhet vjet në vend. Nuk e di kush ka ndikuar te kjo familja. Më drihet shpirti kur flas. As në për film as kemi parë këto lloj gjëra. Nuk e di. Me aleluja, banorët i referohen kishës ungjillore të qytetit e cila është e mbyllur prej 2 vitesh dhe këtu askush nuk mund të prononcojë për familjen Josifi. Disa vdekje të dyshimta të pacientëve me COVID-19 ndodhen gjatë natës në Kosovë. Një defekt në sistemin e oksigjenimit qendrës klinike universitare dyshohet se çoi në përkeqësimin e shëndetit pacientëve të infektuar me koronavirus. Pas 178 rasteve pozitive të reja, qeveria rikthen izolimin e pjesshëm në disa qytete, përfshi edhe Prishtinë. Forcat e policisë së Kosovës u vendosën mëngjesin e së dielës në hyrje të klinikës infektive në QKUK, duke bllokuar hyrjen. Sipas mediave kosovare, mbrëmjen e së shtunës dhe në orët e para të mëngjesit të së dielës, në këtë klinikë kanë humbur jetën 5 persona si pasojë e mos funksionimit të respiratorëve, por lajmi nuk konfirmohet ende zyrtarisht, e madje edhe kryeministri Abdullah Hoti nuk e konfirmoi dhe as mohoi vërtetësinë e lajmit. Arbnora Fazliu nga Mitrovica, vajza e një pacienti 70 vjeçar që u nda nga jeta orët e para të së dielës, thotë se dyshon që babait të saj nuk i është dhënë ndihma e duhur mjekësore. Unë po dyshoj që gazi nuk e kam pas qysh dohet, mbikëqyrja nuk u kanë qysh u doft me ardhë me këqyr pacientat, amo përgjithësi të madhe nuk ka pas kërkosh ato. Fillimisht hyrja në klinikën infektive ishte bllokuar me shirita, por më pas ata u hoqën ndërkohë që autoambulancat e mjekësisë ligjore u pan të largonin disa trupa të pajetë. Vetëm 5 ditët e fundit në Kosovë janë regjistruar 557 raste të reja me COVID-19, ndërsa të shtunën humbën jetën 8 pacient. Me 5 humbjet e jetës të raportuara nga media të dielën, totali i viktimave shkon në 66. Kjo situatë alarmante ka ulur kryeministrin Abdullah Hoti në një takim me drejtuesit e institucioneve shëndetësore të Kosovës, pas të cilit u vendos që në qytetet me numra të lartë të infektuarish të rikthehen ndalim qarkullimi nga ora 21 deri në 5 të mëngjesit. Sa i përket bizneseve, mbyllën të gjitha lokalet e gastronomisë nga ora 21 deri në orën 5 në mëngjes. Jashtë kësaj periudhe, pra jashtë këtij kufizimi, lejohet puna vetëm në hapësira të hapura, gastronomia në hapësira të hapura dhe ajo që quhet take away, merr me vete. Masa do të hyjë në fuqi nga mbrëmja e së dielës në Prishtinë, Prizren, Ferizaj dhe Vushtri, ndërsa kryeministri Hoti tha se do të blihen më shumë teste koronavirusi dhe se synohet që të realizohen rreth 500 testime në ditë. 2 persona humbën jetën si pasojë e COVID-19 në vendin tonë dhe janë regjistruar 74 raste të reja infektimi, ndërkohë shtrimet në spital mbeten shqetësuese dhe 11 pacientë janë në gjendje të rëndë. Detajet do të na i sjellë Alma Demiraj. Çdo ditë rriten rastet e reja që raportohen të prekur nga COVID-19 çdo 24 orë. Gjatë këtyre 24 orëve ka patur 74 raste të reja që kanë rezultuar të prekur nga koronavirus, nga të cilët 22 në Tiranë, 12 në Krujë, 8 në Puk, 8 në Berat, 4 në Vlorë, 2 në Durrës, Kamës dhe disa qytete të tjera kanë patur nga 2 apo 1 rast të ri të infektuar me koronavirus. Por ndonë se ka persona të shëruar, pra që e kalojnë COVID-19, ka çdo ditë shtrime të reja në shërbimin infektiv. Aktualisht janë 89 pacientë që po trajtohen në këtë shërbim, nga të cilët 11 janë në terapi intensive, madje 1 është me frymarrje të drejtuar. Tashmë është rritur numri personave pozitiv aktiv me COVID-19. Pra COVID-19 është përhapur tani më shumë se çdo herë tjetër dhe po kështu është rritur mundësia për të rënë në kontakt me të.
2 qytetarë nga Tirana, 67 dhe 69 vjeç, e kanë humbur betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, të cilët po bëjnë të pamundurën në spitalin infektiv. Në 24 orët e fundit janë shëruar 20 qytetarë, duke e quar numrin total të shëruarve në 1657 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë janë aktualisht 1160 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Duket se aty ku të gjithë harrojmë Covidin është plazhi. Në vazhdim do t'ju sjellim vëzhgimin nga Velipoja dhe Shëngjini, ku duket se pushues nga Kosova, por dhe pjesë tjera të Shqipërisë harrojnë se çfarë po ndodh në spitalet e Prishtinës dhe Tiranës. Ndjekim vëzhgimet e gazetarëve tan Klodian Xhivani dhe Kristiana Pemaj. Në vendin ton, por dhe në Kosovë, gjatë ditëve të fundit, ka patur një shtim të numrit të rasteve me COVID-19, në vend se qytetarët të ndërgjegjësohen dhe të respektojnë rregullat, po ndodh krejt e kundërta. Si u duken çadrat e vendosura këtu? Jo, ka duhet më qenë pak më largas, jo, jenë shumë afër. Po i respektoni rregullat ju? Po. Faleminderit. Sidomos në lokale. Duhet patjetër të kemi kujdes ta mbajmë distancimin social. Çadrat janë pak afër aty, po. Mendoni që duhet jenë më me distancë? Po, duhet pak bile 1 metër. Pavarësisht numrit të lartë të infektuarve, pasojave të shkaktuara nga izolimi për shkak të koronavirusit, apo imazhit negativ pas prishjes objekteve nga Inspektorati Kombëtar i Territorit, në plazhin e Velipojës numri i pushuesve është i lartë. Jo vetëm shqiptarët e Shqipërisë, por edhe ata të Kosovës se preferojnë këtë plazh dhe pavarësisht frikës nga koronavirusi, ata thonë se pushimet nuk mund të anullohen. Pa probleme, i përmbahem me rregullave, edhe shërbimit janë fort mira, si të na herët. Keni patur frikë nga virusi? Jo. Problem këtë vit është sërish mungesa hapësirave publike. Ma thot me se këtu në Velipoj virusi nuk ka vend. Edhe për operatorët turistik, ky sezon duket shumë i vështirë. Thonë të drejtën pak i vorfen, duket si mirë, por shpresojmë që të na kalojë. Të gjithë kemi ullur vigjilencën dhe jo vetëm në plazhe. Blejmë më pak alkool dhe maska se gjatë periudhës së izolimit kur dhe rastet ditore të infektimeve ishin më pak. Farmacistët thonë se çmimet e tyre kanë pësuar rënje, por pensionistët ende thonë se i kanë të papërballueshme. Le të ndjekim Juli Ristanin. Autoritetet e shëndetësisë vazhdojnë të na bëjnë thirrje që të ruajmë distancën, si dhe të përdorim maskat sa herë hym në supermarkete, në dyqane, në zyra dhe në vende publike ku nuk është e mundur ruajtja e distancës. Autoritetet gjithashtu na bëjnë thirrje që masat anti-Covid të na kthejnë në shprehi të të jetuarit. Ashtu siç nuk harrojmë celularët dhe çelsin e shtëpisë, ashtu dhe nuk duhet harrojmë të ruajmë distancën, të mbajmë maskën, të teshtim në bryl, të lajmë duart e të tjera. I respektojmë shumë këto. Unë që në mars, që më 9 mars, me gishat e njerëz dorë mund të kem dalë. Kam frikë shumë. Jemi diabetik, hipertensiv dhe po su ruajtëm vetë. Kush do të na ruaj? Kur ka qenë piku i këtyre elementve anti-Covid, i desinfektantëve, i maskave? Muajin mars ka qenë atyre. Vazhdojnë të blejnë njerëzit? Po, vazhdojnë të blejnë. Me atë intensitet apo? Jo, më të ulur dhe më normal, paktën t'i blejnë dhe t'i përdorin. Kjo është ideja. Jo, në mars t'i blenin edhe më shumë për t'i mbajtur fobi më shumë. Po çmimet? Kur arritën pikun këto element? Atëherë kur kishte edhe mungesa. Sa arriti të shitej një maskë të tjerë si kjo juaja? 100 lekë të reja. Po tani sa kushton? Ka ardhur gjithmonë duke ulur, domethënë dhe 60 lekë, 50. Pa alkooli për shembull ky sot është 450. Po, 450. Sa arriti në pikun e tij? 600, varet, po sasi shumë të pakta gjendeshin. Çmimi ka shkuar normal. Nuk hynë për dyqane pa vukte. Le tjetër këta nuk pranën. Në derë aty thotë për të ke masën, po. Çka edhe në farmaci shkova atje, Shabana ke masën se dëshëm me atencionin. Pse më s'më marr për të mirën tonë nós. Ne edhe sabotojmë, po. Bëjmë atë sekondë me vetes son. Ato po shikoj atje, që janë të gjithë të ulur, edhe asnjë nuk e ke me maskë. Unë nuk e kam të vështirë të mbaj maskën fare. E ndjej jo detyrim, po sepse dua të jetoj. Jeta është e bukur, dua të jetoj.
Eksperti i çështjeve të Ballkanit Florian Biber flet për Top Channel mbi arsyet që mendon se ekzistojnë pas publikimit papritur të akuzave për Hashim Thaçin dhe Kadri Veseli. Në prag të vizitës tij në Shtetet e Bashkuara, prokurorët, siç thot ai, u trembën me sa duket garancisë për mbrojtje që takimi në Washington mund t'i siguronte presidentit. Pikpamjet e zotit Biber i paraqiti në intervistën e dhënë Muhamet Veliut. Florian Biber, profesor në Universitetin e Grazit në Austri dhe ekspert i çështjeve të Ballkanit, në intervistë për Top Channel, tregon se përse sipas tij, 2 ditë përpara takimit Kosovë-Serbi në Shtëpinë e Bardhë, u bën publike akuzat ndaj Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Ne nuk i dimë me saktësi detajet e akuzave, por nga çfarë është thënë prej prokurorit special, ata i trembeshin një lloj presioni ndaj gjykatës për të rrëzuar akuzat. Këtë e bën si një veprim parandalues për veprimet e mundshme të zotit Thaçi apo nga të tjerët, kundra zyrës së prokurorit special. Kjo është e lidhur me samitin pasi ata i friksoheshin se ky samit mund të udhëhiqej nga ndonjë garanci e mundshme kundrejt zotit Thaçi. Në të tilla kushte, ata vendosën të bëjnë publike këtë akuzën pikërisht në këtë moment. Kjo ka lidhje me faktin se prokurorët i friksoheshin një imuniteti apo ndonjë lloj mbrojtjeje ndaj zotit Thaçi, e në të tilla kushte, kjo do t'ia bënte prokurorisë më të vështirë për të vijuar. Por ky zhvillim e ka minuar dialogun mes Kosovës dhe Serbisë? Nuk besoj se kjo në tërësinë e vet ka ndonjë impakt negativ në dialog, pasi ai takim në Washington nuk ishte i koordinuar me Bashkimin Evropian. Kishte një mori dobësish. Nisi me premtime të mëdha, por ishte vetë Richard Grenell që i zvogloi pritshmëritë kur foli për marrëveshje ekonomike. Po ashtu, u bë paqartë se çfarë do të prodhonte ky takim nëse do të kishte ndodhur. Kosova shkonte në atë dialog pas një sër problemesh të brendshme përballë një presidenti si Vučić shumë të fortë. Në të tilla kushte, nuk kishte një fillim as pak i mbar për këtë dialog. Florian Biber bën këtë koment se cili mund të jetë vendimi i gjykatës speciale pas dërgimit të akuzave nga prokurori. Mund të jetë spekulative nëse flasin se çfarë mund të vendos, por ajo që mund të themi është se prokurori ka paraqitur një çështje të qartë. Mandati i kësaj gjykate ka qenë që në fillim të merrej me raste serioze, siç janë krimet e luftës. Hashim Thaçi gjithmonë është përfolur si një person që do t'i ngriheshin akuzat. Megjithse nuk i dim detajet dhe provat mbështetëse të akuzave, por e gjitha kjo na sugjeron se gjasat janë që akuzat të marrin miratimin e gjykatës. Nëse unë do të isha prokuror, nuk do të guxoja të ngrija akuza për personazhe të një profili të lartë, nëse do ta dija që akuzat nuk do të qëndronin përpara gjykatës. Do të surprizohesha nëse çështja nuk do të pranojë nga gjykata. It would seem very surprising, and it would be puzzling if the case were not accepted, I would say. Mes shumë paqartësive që rrethojnë procesin e rindërtimit pas tërmetit të nëntorit është edhe fakti se kush i mbulon kostot e hapësirave të përbashkëta si hyrjet e apartamenteve apo shkallët. Banorët e një lagjeje në Durrës ngrenë shqetësimin e tyre mbi riparimin e këtyre hapësirave. Në pritje të marrjes së grantit të rikonstruksionit, të dëmtuarit nga tërmeti në Durrës po përballen me shqetësimin për ambientet e përbashkëta të pallateve dhe kush do të përgjigjet financiarisht për to. Ky pallat i dëmtuar në nivelin DS3 ndodhet në plazhin e Durrësit dhe çdo ditë administratori i kësaj godine banimi përballet me banorët që i kërkojnë sqarime që nuk i ka. Do lekë do i bëj bashkia, firma, janë çoroditëm, nuk kanë informacion saktë. Ju lutem nëpërmjet kamerave të jepni informacion që ne qetësohemi, jemi të qetë për shtypjet e përbashkëta që kemi për të riparuar banesat tona që të sa më shpejt. Banorët shprehen se sasia e parave që do të përfitojnë nga granti, 500.000 lekë në këtë rast, është për llogaritur për riparimet e dëmeve në apartamente. Era e tyre na shqetëson më shumë. Kush do paguaj? Kush do paguaj, si do menaxhoj? Vetëm që ka dalë lista, domthon emri ka dalë në lista për grantin që do marrin, por për fasadat asnjë gjë nuk është thënë deri tani. Shumë banorë në pallatet e dëmtuara kanë qenë me qira në to. Të tjerë janë jashtë dhe në rast se do të mbulohet pjesërisht me fonde të banorëve, e paqartë është si do të ndahen ato. Pjesa më e madhe janë me qira dhe nuk marrin pjesë dhe kanë ikur, janë larguar mas dëmit të tërmetit. Janë shumë pak familje që i kanë shtëpitë e tyre. Në mesin e rëmujës dhe dyndjes në plazhe që ka shkaktuar mbyllje e kufive në Ballkan, ka edhe cepa të fshehur në Shqipëri ku mund pushosh pa frikën e mbipopullimit. Buz liqenit të Prespës në Zaroshk, banorët ftojnë turistët e parë duke ofruar hapësira të sigurta. Atje ishte Doriela Çule. U deshën vitet të tëra që banorët e Zaroshkës të zhvillojnë turizmin buzliqenit të Prespës e që turistët të afrohen, por këtë vit situata nuk i favorizon as pak. Në fshatin Zaroshk, një prej fshatrave buzliqenit të Prespës në bashkinë e Pustecit, turistët janë të pakt.
Këtu mund të bësh plazh i sigurt, sepse nuk ka dyndje njerëzish. Të shijosh një natyrë që zorse e gjen diku tjetër mes malesh e liçenit, por edhe të shijosh një prej gatimeve më të veçanta si tava e krapit. Zona e Presmës ka një veçantë tjetër, më që është një zonë e qetë, ka natyrën e bukur, ka këtë liçenin prapë të bukur, fëmijët ja ku janë edhe domethënë një lemë pa frikë, pas e ka dhe ushqimin e mirë. Të pëlqeu liçeni? Po më pëlqeu, unë që i ngrohtë, çdo gjë mirë. Vend shumë i pastër, shumë i rregullt, njerëz shumë të mirë, të respektueshëm, na ka pëlqyer shumë. Në është hera e dytë që vi këtu, gatimet janë shumë të mira këtu. Është vend shumë i bukur, Prespën e preferojnë shumë. E megjithatë turistët vendas janë të paktë, ndërsa të huajt që preferonin më shumë këtë zonë të bukur, si vjet nuk mund të vinë. Mungesën e tyre më së shumti e ndjejnë bizneset. Zona e Prespës është një nga vendet më të bukura dhe zonë më e pastër që ka oksigjen 100% që njerëzit e preferojnë. Gjithçka gjendet këtu mbetet pjesë e një lokaliteti të vogël, destinacione shekullore, natyrë pa eksploruar dhe ushqime prodhuar me mund nga banorët, të cilat presin turistët. Pusteci dhe fshatrat e tij buzliqenit të Prespës ofrojnë shumë për një turizëm ndryshe. Edhe rajoni Ballkanit ka një shpërthim infektimesh që ka bëri që shumë vende të marrin masa për të izoluar. Virusi është kthyer frikshëm në Ballkan. Ministria Serbe e Shëndetësisë tha një ditë më parë se 8 persona kanë humbur jetën 24 orët e shkuara si pasojë e koronavirusit, duke çuar totalin në 306, ndërsa rastet e reja ishin 325. Shifrat në rritje që vijnë nga Serbia kanë bërë që Greqia të vendosë mbylljen e kufinjve për vizitorët nga ky vend. Nga ora 6 e mëngjesit e së hënës, qeveria greke ka vendosur të ndalojë hyrjen e shtetasve serb në territorin e saj. Vala e dytë ka prekur edhe malin e Zi, me 57 raste të reja të raportuara të shtunën në mbrëmje. Bosnia-Hercegovina ka shënuar rekorde të reja me 289 raste koronavirusi, të konfirmuara të premten dhe 141 të shtunën, 99 prej të cilëve në kryeqytetin Sarajev. Edhe Maqedonia e Veriut vazhdon të sjellë shifra alarmante, me 7 viktima të koronavirusit të raportuara të dielën, ndërkohë që 115 ishin në raste të reja. Frika është shtuar shumë edhe në Sloveni, që javët e kaluara ishte pranë shpalljes së fundit të epidemisë, por të shtunën vendi raportoi 21 raste të reja të regjistruara në një ditë vetme, e një ditë më parë të premte në rastet e konfirmuara ishin 30. Autoritetet e Ljubljanës kanë marrë me njëherë masa duke rikthyer në fuqi karantinën e detyrueshme për të gjithë ata që vinë nga Franca, Republika Çeke dhe Kroacia. Kjo e fundit ka raportuar 57 raste të reja infektimi në 24 orët e shkuara dhe numri total i rasteve aktive tani është 842. Të mërkurën Kroacia ktheu kufizimet në kufi me vendet fqinje. Qytetarët nga Serbia, Bosnia, Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të nënshtrohen karantinës së detyrueshme 14 ditore nëse hyjnë në Kroaci. Situata është alarmante edhe në Rumani, ku numri total i rasteve ka përkryer 28.000, me 870 raste të reja të konfirmuara për 48 orët e kaluara. Laçi realizoi pritshmëritë dhe arriti të fitojë ndaj flamurtarit duke marrë për momentin vendin e tretë në klasifikimin e kategorisë superiore të besuarit Armando Cungut, arritën të mbyllin 90 minutat e sfidës 2-1 me flamurtarin, që për pjesën më të madhe të kohës luajti me 10 lojtar pas daljes me karton të kujt Olivierës. Në Vabueze me penalti dhe avantazhin Laçit, por flamurtari barazoi me Hoxhajn. Goli fitores për skuadrën Kurbina se u shënua nga Turkaj 14 minuta nga fundi ndeshjes, se arriti objektivin dhe vllaznia që mundi luftëtarin në një ndeshje që filloi me 10 minuta vonesë për shkak se ambulanca nuk ishte shkuar ende në stadium. 1-0 ishte rezultati i kësaj sfide të fituar nga skuadra shkodrane që kërkonte të evitoj play-offin dhe ai që ia duroi 3 pikët skuadrës ishte pikërisht Silvio. Sot do të luhet Tirana-Kuksi, një ndeshje që nëse fitohet nga Bardhe Blu, i shpall ata matematikisht kampion. Trajnerët e dy skuadrave dolën në konferenca për shtyplet ndjekim mendit uftë. Dita në do të luhet ndeshja finale e kampionatit mes Tiranës dhe Kuksit, ku një fitore Bardhe Bluve mund t'i shpall ata kampion për herë të 25 në histori.
4 javë përpara mbylljes së kampionatit. Rëndësia e kësaj ndeshje ka bërë edhe trajneri i Bardhë Blu Emanuel Egbo, të mos e konsideroi këtë një takim të radhës, por të ketë disa strategji për këtë përballje. Ne do shkojmë ndeshje po të don maksimum tona brenda fushë. I kemi strategjinë tona që do pa dorëm nesa, se nuk duhet s'kam nevojë ta tot këtu. E rëndësishme është ta shkojmë nesa në ndeshje, edhe i japim maksimumin, se maksimumi vjen, mund ta vi me fitore, mund ta vi edhe me brazim, mund ta vi. Kështu që maksimumi është e rëndësishme, nëse vrapojmë kapim topat, gjithë topat, topi pa, topi dytë, jemi në rregull në ndeshje. Ndërkohë humbja me bylljesin dhe aludimet për atë ndeshje nuk ka kaluar pa pasoja për ta, por Egbo shmang çdo koment të tepër, duke theksuar se Tirana do të kalojë në finale. Ne kemi humbur 2-1, jo 3-1, si e kam tonë mbas ndeshjes, edhe shpresojmë që ndeshja e kthimi këtu, se do arrim ta fitojmë dhe të kualifikojmë deri në finale. Ndërkohë nga ana tjetër trajneri i Kukësit Orgesçei është i vetëdijshëm që për të qëndruar në garën për titull deri në fund, edhe pse me 9 pikë diferencë me Tiranën, i duhet me dojë mos fitoria. Jemi vetëdijshëm që është takimi më i rëndësishëm i jone. Luajmë ballë kundërshtarit dhe mendoj që është pikame e pikëve dhe në distancë që jemi, mendoj që është ndeshja më e rëndësishme e jone dhe të në fund për të qenë pranë objektive. Kështu që kemi përgatitur maksimalisht dhe do të hedhim fushë që janë më në gjendje për shtatin kundërshtarit. Bardhë Blu shpallën kampion ditën e ëndër se fitojnë përballë Kukësit me diferencë 3 golash, ndërkohë me 2 gola diferencë vendos golavarrazhi dhe me 1 gol do shtyhet për ndeshjen e ardhshme. Ndërkohë një ndeshje tjetër e rëndësishme që do të luhet ditën e ëndër do të jetë ajo mes Teutës dhe Skënderbeut, një duel për vendet e zonës europiane. Një objektiv i vlefshëm sigurisht për Teutën, duke qenë që korçarët nuk janë të licencuar për ndeshjet europiane plus edhe dënimi. Ne fokusohemi tek ndeshja e radhës që është e Skënderbeut dhe ne na duhet patjetër të mos bëjmë hapfaz, duhet luftojmë me grinë siç kemi luftuar çdo ndeshje kohët e fundit dhe duhet marrim patjetër fitoren sepse është ajo që na mban në lojë për objektivin tonë. Ndërkohë ndeshja e tretë e ditës së hënë që mbyll edhe javën e 32 të Superligës do të jetë ajo mes Bylisit dhe Partizanit.